Mirëmbrëma, ju flas drejt për së drejti nga studio e misionit Këndvështrim. Unë sot jam me një mik të përhershëm të misionit Këndvështrim, ai është kreu i Partisë Social-Demokrate, Skënder Gjenushi. Zotë Gjenushi, mirë se jeni në misionin Këndvështrim. Së gjitha. Rezultatet tashmë janë të qarta. Si doli PSD nga këto zgjedhje? I arriti pritshmëritë e saj apo? Tani sigurisht PSD-ja këtë radhë bëri një gardh të vështirë. Nuk që zgjedhja jonë, ishin rethanat të tila, sepse që në zgjedhjet e 2013-ës kemi një përvoj negative në bashkëpunimin me të majtën, ku PSD-ja ka qenë qartas i aleate dhe ma dje në më të spikaturat. Nisu në kjo përvoj dhe në zhvillimet dy vjeçare, ne në më imponua hyrja në gare vetme. Mirë po, ty është në gare vetme përballë dy super fuqive, aqë më shumë që koalicionet tashmë bëhen super të gjëra, pra një ishte me 37 partit, tjetëri me 15 apo 16, aqë më tepër që koalicionet më i madhë është ta i që ti takon, pra në farë mënyre të konsiderojnë dhe të tutë kundër shtarë, pa tjetër që është një sprov. Po, duke por, që një koshien të lidhje me këtë gjithë, pëse vendosë të dilin vetë? Sepse në politikë posë rezikove, pa tjetër që nuk fiton. Dhe ne deshim të thyrnim, përveç thash rethanave që të detyronin, deshim të thyrnim edhe propagandën 10-vjeçare, ku kras partive tjera fusin e Partinë Social-Demokrate, si parti parazitare, parti që jetoj në kurisë të tjerve, e të tjere tjerë. Dhe kjo rëndon dhe shumë, sidomos PSD-n, sepse PSD-a ka qenë vazhdimisht forcë tretë dhe ka qenë gjithmonë me këmbët e vetë. Nësë duat bëj histori, po që në 2001, 2005, 2009, një e dini që ne kemi kundërshtuar taktikat e Partisë Socialiste, të cilat kanë rezultuar edhe në shkelje kushtetuse, edhe në dëm të vetë majtës. Por, duke qënë dhe deformimet kushtetutës, si që ka qënë Dushku të Pavarurit, ato pa tjetë që kanë dëmtuar edhe standartin zgjedhor, por kanë dëmtuar dhe Shqipërinë, sepse pa drejtësisht, për shembull, në 2005 fitoi Djatha vetëm se u imponu një dushku i madh. Pra taktika e Partisë Socialiste ka qenë aq e gabuar sa që me vota popullore fitonte Majta, me mandate fitonte Djatha. Por kjo taktik bëri që në 2009 të lejonte LSI-n të luante pastaj se për të përcaktuar se ku shkonte ajo, të shkonte qeverisja. Dhe Berisha ndonjë dhe 4 vjet tjera në pushtet. Pra 8 vjetë të fundit, Berisha në një pushtet vetëm në gabime taktike, përveç pas arsye tjera, por në fund, përcaktu se ka qenë dhe taktika gabuar. Kështu që PSD-a duke nisur në kjo përvoj, dhe duke qenë se pa drejtësisht quheshim inexistent, atëre vendosim të vërtetojmë eksistencën tonë. Dhe kur ke dy rrugë, një e ke provuar që është negative, si që 2013, pra përvoja nuk ka qenë pozitive, ku e ke provuar që kanë dash dhe të eliminojnë politikisht, sepse është rezultati më i dobët që ke marrë 2013, atëre mbetet të provonim rrugën e më vetësis, të lirë më vete dhe të pavarë, si që ta ishme që. Po të ishtë pjesë e koalicionit majtë, a prisnit rezultate më të mira? E kam fjallën në velë këshiltarës? Tani qa u vërtetua? Vërtetua që PSD-ja kishë rritje në të madhe në partit e tjera, sigurisht homologe, pra të krasushme me të, PSD-ja u rendit forcë tretë, duke që një jashtë grupimi, pra të veqë PSD-ja me më shumë vota, duke pas të mëdhenjë në kurisë, e sa në kurisë të mëdhenjëve. Pra këtë regoj që këto vota, sepse votat e marra e jashtë janë super politike, do, nuk janë vota që mund thonë ti dham, i more, apo i more me këshiltar socialist, apo të favorizuam ne, tjera, tjera. A është të vërtetë që kishit mbështetjen e Zotit Doshi dhe Zotit Prifti? Tani, Zotit Doshi, Zotit Prifti, sidomos Zotit Prifti u aktivizu në fje, realisht, pra kishë një mardhënje me Zotin Qaqi, dhe sigurisht që ju dini që ai ka pas një ndikim të vetin dhe fakti është që Zoti Çaçi pati një rezultat që quhet pozitiv, patjetër sepse tër kandidatët që hyn midis dy të mëdhenjve, pra jashtë kampeve të mëdha, përgjithësi nuk e kalojnë 4-5%. Dhe një rezultat 6%, siç ishte rasti Çaçit në Fier, është rezultat shumë pozitiv.
Por përsa i takon pasaj votës si parti, ne kemi dalë përshë më mirë në Lushnjë dhe në Vlorë, se sa në Fjerë, pra qka do thotë që prap janë vota tonat, pa mohuar kontributin e të tjerve, ashtu si pasaj dhe në Shkodër, ne kemi pas një dashamirësi, sigurisht, por sepse ju e dini që moment caktuar, ne nuk kemi ezituar të mbrojmë ligjin dhe të drejtën, pa marësish favor të kujtështë, si që ka qenë rasti para burgimit të Zotit Doshi, që është një ndër gabimet e rënda që ka bërë ndaç parlamenti, sepse ka cënuar vetë integritetin e vetë, sepse duhet kuptuar shumë mirë që jepen dy leje prokurorisë, një është për procedim penal, që tashmë është sheqë sepse s'ka më imunitete, po derdije jepe leje për procedim, pa leje për procedim është për shkuar e drejta në vënd. Pra në kuptim, barazia para ligji që edhe deputeti hetohet, kur ka dyshime, kur ka akuzan dhe tjere, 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 atëre i apet rruga drejtsis. Tashmë është bërë, thash që përfundimisht Miles nuk kërkohet më leje për procedimin, përveç kontrol banese, ca elemente të domosdoshme të procedimin. Nërsa, dyta është leja për para arestim, pra para burgim. Tani para burgimi është burg para dhenje, duhet kuptu që gjithmonë është cënon në rënd prezumimin e pavajsis, është një mas që meret in extremis, ka rrethana shumë specifike dhe nuk këshillohet kur për deputetet. Pra jo se kanë mbrojtje të veçantë, këtu mbrojt institucioni. Në këtë pikë mbrojt mbështetjen e Zotit Doshi? Sepse këtu mbrojt institucioni, nuk mbrojt më personi, pasi para burgimi është, thash, është burg para dhenje, dhe fakti që gjykohesh në gjendje lirë nuk do thotë që as i e i fajshëm, as i pa fajshëm. Pra dhe ky debat, Kuvendi i Shqipërisë është bërë herët dhe në demokracitë perëndimore, prandaj janë futur dhe imunitetet, dhe veçanërisht Shqipëria është debatuar kur ndodhi arrestimi Nanos. Pra të prisnin, ose që me heqjen e imunitetit të ketë hetim, të ketë një procedim të rregullt, deri pasaj në gjykatë, në qoftë se prokuroria do të çonte në gjykatë, dhe gjykata do vendoste drejtsin. Kur ai u paraburgos, atëherë ne i thirrëm mendjes dhe pam që në Shqipëri shpesh mund përdoreshin pikërisht lojrat e prokurorisë apo të kontrollat shtetit, vetëm për të izoluar politikan të caktuar, për të goditur, për të trembur, çka dhe ndodhi më pas, u tentua me Zef Brozin, me Genc Rulin, e tjerë, pra shumë deputet apo ish-ministrat PD-s do ishin tashmë në burg, po mos të ishin mbrojtur në kuvendi, që voton dhe kundër para burgimi. Për këta arsye është futur në kushtetut, dhe ne jemi në të paktën vende që kemi shprehur qartazi imunitetin kushtetut dhe ndajmë qartazi procedimin nga para burgimi. Pra i them këto për të kuptuar që ne mbi të gjitha mbrojmë institucionet, por sigurisht që çdo lloj mbrojtje vlerësohet reciprokisht, për ndryshe pastaj ne s'kemi ndonjë marrëdhënie tjetër të veçantë, dhe në qovë se kjo quhet pasaj bashkëpunim, është i mirë pritur. Përveç në mbrojtje të shtetit ligjor. Përveç se këtë lloj bashkëpunimi që ju sa po tha tani, ju keni tentuar që përpara zgjedhjeve kishit në krah dhe Zotin Milo. Pse nuk e arritët? Që tani prej kohësh se dini që PDS-ja apo Paskali ka qenë pjesë e PSD-s. Është kput prej nesh, është debati madh, përplasje e madhe me Nanon në 2002. Kur Nano bëri paqe me Metën, pastaj bëri një kompromis të madh me Berishën dhe bën një marrëveshje që është vetëm një paragraf, cilun unë e kam firmuar se isha në tavolin në Parim, që do bashkëpunonin për institucionet, por shumë shpejt ajo lexua dhe kështu ja kam përkthyer në kuvend atyre, që kjo nuk është marrëveshje për të mbrojtur institucionet, por është një marrëveshje dyshe ku ju thoni boll hëngrëm kokat e njëri tjetrit, hajt përdorim, hajt së bashku të ham kokat e armiqve të përbashkët. Dhe boll i përdorim institucionin kundër njëri tjetrit, hajt i përdorim kundër kundërshtarëve. Madje atëherë është përdorur dhe fraza që tani me këtë kompromis të madh Nano Berish, edhe të burgosurit do jenë konsensual. Dhe filloi të bëhej lista. Dhe në listën e të goditur ishte edhe PSD-ja dhe kryetari i saj. Atëherë, ca na ne u bën pjesë e këti kompromisit të madhe, kësaj loje të madhe, dhe u bën një tentativ, do me dhenë, për të ndryshuar drejtimin e PSD-s ose për të qarë PSD.
Sigurisht në zotën Milov. Atëherë ne u detyruam të dalim nga qeveria për të mbrojtur pikërisht veten dhe parimet. Pra është e njëjta gjë që bëjmë dhe sot. Nëse pyetet pse hymë vete kur tjetri do të zëj kokën me derë, atëherë të paktën nxjerr kokën mbak këmbën vet. Shpëto kokën. Dhe ne shpëtuam kokën si në 2002-shin, edhe tani në 2015-ën, këtë bëm sepse dije që hyrja brenda do ishte një hyrje pa dinjitet, pa identitet e PSD-s. Pra, me ide atë për të kthyer të pyetja, pra, me qënë se këto zhvillime kanë qënë, dhe jo vetëm të nese, pas saj këto bën mod, se në tërsirë synohet e partia të tret, pra të mëdhaj, synojnë të qajnë, ose të rekrutojnë, apo të bëjnë diversion, të një parti tjetër për t'ju bindur, atëre ne tashmë që këto, si thush, kanë qenë një ndër gangrenat e politikës shqiptare, dhe ju dini që ishte një periudhë ku deputetë lëviz në një grup të tjetëri, ma dje së mani mënë qa grupi ishin, përfundimisht, apo dhe parti që kanë vizë në një kranë në tjetërin, ma di është qeverisë Shqipëria me mandatet të majta, është për një fenomen i zakonshëm. Atëherë, pa tjetër që pasi arrihet ngopja, lodhja dhe diskreditimi kësaj lloj politike, duhet të rikthyer te politika e bashkimit. Pra PSD-ja nuk ka qenë ato që pas një çarje rryptyre, thosh tani këta janë armiq dhe s'duhet të shkelin më në tokën tonë. Për kundrazi, ne që në 2009-ën kemi bërë oferta të vazhdueshme për të krijuar një bashkim brenda të majtës. Pra, pasi synuam një bashkim me PS-n, cili ka kulmuar në vitin 2008-2009, kanë qenë dhe platformat gati, su realizua, arsyet i din ata që se bën, atëherë kemi synuar edhe një bashkim me grup forca tjera që më tepër ato që kanë qenë pjesë tona. Pra dhe në 2009 kemi kërkuin që t'ju dhe në 2013, edhe në 2015, biles të radhë ishte e domosdosh. Sëpse në fundit eksperimentet, si thush zje lokale janë një para eliminatore në raport me zjedhjet e përgjithshme. Pra janë ato, mund t'i quash si, jo një ndeshje miqësore, po gjusë miqësore, ku partia pregatitet për të përgjithshme. Sëpse pushteti real... Në kuptohet një pjesë e koalicionit majtë në zjedhjet e përgjithshme, 2017? Në gjithmonë kemi qenë të smajtës, e vetëm e parti që s'pjotet a jenë në të majtë apo është PSD-ja. Bilesh në njërë me umorë, thoshe, kur thoshe na do prishim me PS-n, atjera, pjus një PS-n mos shkasit, ose në nuk shkasim na e majtë. Kështë që në këto zgjedhje ishte domosdoshme krijimi një grupimi tjetër brenda të majtës, po të i kishin qënë 3-4 parti si Çunis, dhe po të i kishin qëndruar fjales ata që biseduam para prakisht me ne, pa tjetër... Me qëtë partit tjere kene biseduar? Po, me PDS-ën, ka qenë negocimi edhe me PD-një, ka qenë me frontin e majtë, ka qenë me demokristianët, pse jo, ma dje dhe me FRD-ën. Dhe unë, tamam, lërsoj që duhet ishe kryu një grup i të majtës, sepse dhe majta kishë nevoj për një alternativë pas një qeverisje dy vjeqare edhe me arritje, po edhe me probleme, sepse është normal që pasi e merë qeverin, shtetin, apo Shqiprin, pas gropave, e super gropave të krijuar në PD-ja, dy vitet e para janë jo vetëm të vështira dhe shumë të vështira. Pra, pa tjetër që se realizon të gjithë që ka premton, ringritja nuk fillon dot atje në momenten që ti dëshëron, po të shtoshtu dhe krizën rajonale, sigurisht që kjo bëri që të ketë disa pak nejtësira në rritje, por si që kishte nevoj për një alternativ në të majtë, kishte nevoj dhe për një alternativ në të djathë. Mendoj që fërë dhe epshe më umbi një shansë që të identifikoj më mirë, si e djathë të ndryshe, si fryma e repra e të djathës, dhe të sakrifikonte që të merte së pari më shumë vota, pra identitetin në votë, së sa në këshiltarë. Dhe pjotja joj, pa tjetër. Vedhe duke bashkuar me disa partit tjera djatë. Shumë FRD, PDK dhe një dy partit tjera, po të kishin njërë bashkë, do kishin marrë dhe më shumë këshiltarë, se që kanë marrë, po do ishin vërtet tyre dhe do kishin kryu një identitet të votusit. Sepse vota e marrë jashtë grupit është vot të ndja. Dhe biles është, si thonë, 1 me 2, po ke marrë 1, a e vlenë sa për 2, sepse meret kushte
ku ti, si thush, s'ka aksesin e dur në media, s'ka mjetet e dura financiare, s'ka në një ofert për ti bërë votusit, kuptimin, interesat e ditës, punësim, tjera. Pra njësësht arsyesh që një parti, apo një grup partisht vogla që në veç, të janë shumë të dëmtuara. Ju po të shikonim shumë për dë njëja që ka një struktur të vetën, sepse ka një elektorat vetin, edhe ka dalë me 14.000 vota, sa në zjedhë politike dhe në zjedhë lokale, vetëm pse hyri më vete. Pra, kjo të regon dhe sa e rezikshme, për guximshme, por dhe e drejtisht edhe zgjedhja jonë, sepse në këto rrethana ne të reguam që mbjetoj me forcat tona, u identifikum si parti, sepse kjo të kryon që të zgjedhi një imajt, duhet të bëjde dalimin. Pra ne derdje kemi qenë mbi vlerësuar, si konsekuendajt majtës, mbrojtës të smajtës, por kjo ishte vetëm simpatisë kthej në votë. Sepse këtë simpati përgjithësi e shprejnë më militantët, më fanatikët ose më besnikët e të majtës, dhe ata pasaj për traditë shkojnë të PS-ja. Një pjesë e mirë nuk votuan, pra sepse pati një abstenim, goxha, pra këtu ka një problem me elektoratin, sepse elektorati duhet mësot që i natin ose të nxjerr me vetë vrasje. Pra, do thot që të vetë asgjësot duke mos votuar. I natin, pa knajsin, ose... Pra, kur do t'i apësh një mesaj politik që ish partia jote apo grupimi që preferoje të ka zhgënjur në disa aspekte, atëre voto për partin që nuk të ka zhgënjur. Kurse shpesh biles dhe gjonë ma që do në po që do e japë për dës fare, pra kalojnë na një skajtek tjetëri dhe nuk rinë në qëndër ose afër qëndërës ose brënda kampit, ku edhe vota është dhe kënaqësi dhe pa kënaqësi. Pra është kënaqësi se e për një alternative që të pëlqen dhe pa kënaqësi që shprehet ndaj ati që të ka zhgënjur. Në momentin e caktuar. Kush ishin arsyet e vërteta sipas jush që FRD u bë pjesë e pragmatizmi? Se lexim tjetër s'ka. Ta u trëmën me atë idenë sepse sistemi është bërë i tillë. Është bërë i tillë që e pagon shumë shtrenjtë kur hyn vetë në numër këshilltarësh. Por në këshilltar mund të rrezikosh, se në fund të fundit këshilltarët nuk janë ndonjë pushtet. Po çfarë është tani, bile këshillat janë të mbi ngopura dhe me një këshilltar me dy s'luan ndonjë rol, sepse janë majorancat të egzageruara dhe rridhimisht të s'ke ndonjë si thuash ndikim në qeverisje lokale. Nuk ishte ndikim kur luan rolin e forcës 3-4 brenda një këshilli dhe ti e përcaktues me një apo dy këshilltar të tu. Pra rridhimisht atëre këtu në plan ka pushtet lokale është kryetari. Pra nëse do kish oferta për kryetar bashkish mund të justifikohet. Sepse ato janë një kthehen në bastione, kthehen në pika ku partia përkatëse ngrë modelin qeverisës. Duke ngritë një model, ajo afekton, pra ndikon, pastaj edhe në mjedisin, qoftë në qarkun përkatës, qoftë në rajon, pra dhe përpasoj duke rrit identitetin, duke rrit identitetin, rritet edhe votimin në të ardhme. Pra në të tilla raste mund të justifikohet një pragmatizëm, por kur s'ke kandidat për kryetar bashkie, nuk e justifikohet me këshilltar. Kjo është arsyeja që nuk i bashkohet koalicionet majt? Po patjetër. Sepse thash un arsyet e para ishte përvoja 2013-s, që ishte negative, s'pam ndonjë reflektim më mbrapa, dyta, bash periudha qeverisë kishte edhe mos pajtime, pra ne ish bashkojmë me pjesën që ishte e majt, që kishte pakënaqësi, siç ishin luftën ndaj korrupsionit, në atë që ende në kuvend ligjin e bën Berisha dhe dekriminalizimin tani duket sikur e ka i flamurin, pra i që kriminalizoi ka marrë flamurin e dekriminalizimit dhe majta është që duhet shkriminalizuar, pra kur mandati ju dha të majtës për të pastruar qeverisjen e djathtë, ringritja e institucione nuk shihet asnjë ndryshim në pavarësimin e institucione, sepse qoftë e majkë ta i ka duar të lidhura, qoftë ajo do një tjetër, si thuash, vullnet dhe tjetër forcë, dhe reforma administrative ku
shumica dërmuese militante në emër të reformës administrative mbetën rrugëve. Dhe ca disa kategori, qoftë qëndrimi ndaj luftës, qëndrimi ndaj figurave historike, pra në rishkrimin e historisë, ku përsërit tund flamurin e rishkrimit e djathta në mënyrë absurde dhe nuk ditë mbroj vetën e majta në nivelin që duhet. Pra këto dhe këto janë pra ato disa dallime ose ishu shtarakët, është një kategori që ka mbështet gjithmonë të majtën dhe që ka fitu dhe me gjyq statusin e tyre dhe si jepet ende. Pra një kategori e tërë me cilët ne bashkoheshim dhe atëra ata deshin një alternativë më vete, ne rezikuam duke u paraqitur e tillë, me lave kishim mbështetjen maksimale, me votë se morëm në shkallën e dur, sepse në vend të votimit ndodhi dhe abstenimi ose mos pjesëmarrja. Kjo ju ka penalizuar më shumë? Pa tjetër, sepse duhet kuptu që po të analizosh zgjedhjet, dhe analizet zgjedhje bëhet mbi votën për kandidat. Veçanërisht kur janë dhe bashkitë të mëdha dhe këta rrëdhat bashkitë nuk ishë më të vogla, pra dhe të voglat janë relativisht të mëdhaja, atëre dominon vota për kandidatë, po thuaj se votë politike. Dhe po të shosh votën që ka marrë PD-ja me kandidatë e vetë në 2015-ën është 6-7.000 vota më pak se sa vota që ka marrë në 2013-ën. Pra është fiks vota politike, si me në lëvizje të vogël. Kurse e majta ka një firo në këtë aspekt, pra na 1 milion ka marrë afërsisht 1 milion, si që vota atëre ka marrë të 820-850.000 vota. Kemi dhe një rritë të lësis? Flasi një për kandidat. Jo për, sepse për kandidat dhe lësia nuk mund t'ja ledzosh se sa do ishin, sepse kandidatit ishin të përbashkët, por fakt është që kandidatët vetë ku queshin të lësis, pra ku kishin targën lësi, 6 për e tyre umbën. Pra umbën 6 në 15 dhe umbën bashki të qënësishme, si që është Lezha, Pogradeci, Malakastra, Vora, Selenica. A u trahtua nga Partia Socialiste? Shkëta, qëto me të në trahti? Sepse jo nuk ka të bëj fare, por ka të bëj me atë që kërkesat duhet jenë dhe taktikat me këmë në tokë. Pra po për i thoshtë shtri këmës a kej organin. Për shumull, ne kemi përvojt të gjatë bashkëpunimi me PS-n. Dhe në zjedhje lokale, çuditërisht, që janë më të letat formalisht për bashkëpunim, nëse jemi marrë vesh asë njerë me PS-n. Kush ka gjenë arsye? Sepse PS-ja ka gjenë shumë e shtrënguar për të lënë njësi të lira që quen, ose të përbashta, apo që i vë PSD-ja. Dhe ne atëre debatonim për të kandidu në 30-35 njësi, kur njësi quheshin vetëm komuna, jo bashki të rangët para, dytë apo tretë, dhe përsëri kishtë probleme. Dhe atëre ne kemi mirë kuptuar një gjë. Ne përshumë si kemi kërku kur PS-s, jo bashki si Tirana, Durrësi, apo pra qëndra qarku, po asë të nivellit dytë. Shumë të kemi vajtë dherë të nivelli përmeti. Pse? Sepse elektorati majtë, ose pjesa socialistës, ka qene pregatitur për të lëshuar kryetari. Dhe edhe për e pranoj qëndra, nuk të vjen gjithë trupa mbrapa. Dhe s'ka nevoj të sabotoj. Rëndësi ka pëshumë që mos të motivohet. Dhe në qëmë se nuk motivohet, ose ndjet ajo e trastuar në infarkuptimi, që pëse së vu një juni, po vu një partis tjetër, që dhe mike, atëra e bën atë fushat që do bënde po të ishte kandidati vetë, ose po të ndjende të vetë. Dhe mjafton ka që të umbësh një 5%, që umbësh 5%, që umbësh jetë. Prandaj, kësh një fenomen i pritëshëm, që ku kandidati është një partije me trup më të vogër, masa e majtë, mos të të vimë brapa. Këj ka ndodhe për dësë. Bazaj kjo ndodhi me PDLSI, po të mbani mend në 2011-ën ka qenë katastrofë. Pra ku vuri LSI-ja, përshër në Elbasana, nuk u mlodhe votat PDLSI. Përshëmë dhe Durrësi Elbasani bën qudin, qovëse në 2007-ën kandidati ishte e majtë plus LSI për balë PDS, dhe me zi u fituan Durrësi dhe Elbasani, kërë i 2011-ën ishte e majta pa LSI-n, PD plus LSI, dhe u fitu shumë thellë dhe Durrësi dhe Elbasani.
E keni parasysh. Tani u thellu fare. Pra, do thotë që... Ndërës, LSI-a ishte konsekuente në lidhje me koalicion. Ne në folëm njërë me këtë e parë. Pra, si që shini, bashkimet vetvetiu nuk japin gjithmonë mbledhje aritmetike. Pra, kur mbledh një grupim e një grupim, këto, kur duen me njëri tjetrin, s'ka nas një keq kuptim, shumohen. Kur nuk duen, paksohen. Pra, në vend të shtojnë, paksohen. Pra, dhe kjo nuk është faji i një orientimi politik, e parë. E dyta, analiza bëhet shumë gabim, sepse duan të thonë edhe shojmë shumë, po gradet, a mori kandidat i votat e këshillit, në asnjë bashki, kandidati, fitus i majt, nuk ka marrë votat e këshillit. Kudo këshilli është para, sepse në total Shqipëri, kandidat e majt, apo të ASHS, morën 820.000 vota, në këshill janë 990.000 vota. Dhe që të kuptoni pa dhe prapë që s'bëhet fjalë për të rasti thjesht në këto lloj shifrash, kujtoni Berishën se ishë më i madhi në këto gjëra, që dhe kur unë betë thot fitova, po në mani mënë 2007-2011 në bërtiste që fitua, ndonë se unë i bashkit të mëdhajet, veçanërisht 2011, përveç Tiranës që arriti ta vjedhi. Dhe thosh kemë fitu në këshill 200.000 vota plus. Ate e bëjë pjotje në, si shpjegohet që kë, po të kesh 200.000 vota plus, të shkosh të umbasë shumicën e bashkire, të më dha. Ate e të kanë trahtu këta 200.000, ja. Por vota reale janë këto që merën për kryetar, ose janë më afër votës politike, kurse pushteti, gjithmonë me këshilla merën 150.200 vota mbi votën politike. Këshu merte Berisha sa që a i në pushtet, këshu mori e majta me që tani ishte në pushtet. Pra kjo vota plus mbi kandidatët është votë që meret për specifikën që kanë lokale dhe për specifikën që elektorati shkon më shumë pas ati që ka një funksion, ka një detyrë që është ka vënë emri në këshilla dhe e votojnë. Pra janë 120.000 të djathtë që kanë votë, kanë trahtu të djathtë, po të quesh përdorim termin të rasti. Si e shpjegoni rezultatën e Tiranës dhe Durrësit, si janë dy bashkitë të mëdha? Tani, Tirana, Durrësi, Tirana njërë s'ka ndonjë qudi, duke patur parasysh edhe kandidatët. Është brenda pritshmërive, sepse analiza që bëhet është kjo që ku është e majtë e djathtë raport me 2013. Dhe thash në votë politike. Në votë politike, bie që e majta ruan prapë e përsin, dhe e majta mund të mbure dhe normal, që thotë edhe pas 2 vjetë reforma është të vështira, edhe pas marjes së Shqipërisë në kushte të rënda, dhe kurajës për bërë reforma të dhimshme dhe jo sociale, në ca aspekte, edhe me ndonjë ekstremizim, për sëri unë rifitoj dhe thellë. Dhe dyta, thotë që opozita që pa aftë të thithi pa knajtësin, që ose për knajtësia është vërtet si shtot opozita, tëre pëse si mori ajo votat. Dhe dështimi opozitës është mos thithja dhe zdojnë mburet pëse mori kjo më pak, u duhet të tregoj pëse sushtua i, por vetëm rujti votat e vetë. Tani po t'i shosh qark më qark, shë një që di që në veri s'ka lviz votë, tre qarqet e veri, dhe pjesëmarja është një loj, në të katër. Pra pjesëmarja 2013-2015 nuk ka firë. Vetëm ka një Shkodra ka bërë që 10.000 vota që votun majtë asë 2013 kanë kalu djathës. Në Tiran, pasaj dhe gjithë qarqet e jugut kanë firë në pjesëmarja. Pra ka një humbje të pjesëmarrjes votim të majtë, që shkon nga 15.000 deri 20.000 vota. Tiranës duke qenë e madhe ka 20.000 ka humbje majta, 20.000 djathta. Pra ka numë të dyja në pjesëmarrje dhe shruajt prapë një diferencë e ndjeshme për të përshëndetur, e merituar e tjera. Durrësi është i vetmi që ka, nuk ka firë të smajtë, ka rritje të smajtës. Është vetëm Durrësi, në raport në 2013. Dhe është i vetëmi që e majta i ka marrë votat të djathës. Pra, është rritur e majta dhe është ullur e djathë. Kush janë shkartit presorës dhe një mështë? Këtu ka një specifik, do në kandidati ka ditë, ka mund të zgjedhë ose të tërheqë dhe strukturat djathëta. Arsyet përsa ju tini më mirë dursa këtë kuptimin. është
Ishte pari kandidatit. Imazhi, modelimi, dobësie të djathës. To e thana unë si një me specifikun, po them, ajo kush është dallimi, i vetmi qark në Shqipëri, ku e majta kamana e djatha, është vetëm dursë. Dhe duksh. Po dhe ke elba thanë që janë firo një me një, dhe kurse të tjera thash, djatha ka ullë diferencë me të majta, se e majta ka umbur në pjesmanë. Por e ma fituse, ka mbetur gjithmonë e majta. Pra dhe është ajo që PSD-ja ka perceptuar, pra ndaj dhe ritheksoj hymë dhe vetëm, është një arsye, që pakënaqësia me madhe ishte tek militante e majtë, se sa tek e djatha. Djatha s'ka ishte në një pakënaqësi të madhe, se nuk i qenë prekur në mënyrë të paligjshme interesat, si që bën PD-ja kur vjen pushtet, i merë me radhë me kuqa dhe me maqë, kurse toleranca e të majtës, pra edhe disa aspekte të qeverisjes, sigurisht kishim bërë që po të shosh, e djatha mos shprej në një pakënaqësi, veçarisht në veri. Ku thash, nuk ka lvizu po thoj se asgjë, për vetë Shkodër, që ka 10 mishe, që ka ikë në majta, pra që është këthyër në origjin, dhe që mund të ketë dhe arsye specifike të ndikimit të deputetve të caktuar, që Derdje kanë arrit t'i tërheqin këto 10.000 vota në të majtë këtë radhë. I lanë të shkonin atje ku kishin origjinën HPR. Pra, kurse për ndryshe pasaj ka ndonjë përmirësim të së majtës. Kurse në pjesën tjetër ka një përkeqësim në kuptimin e zbutjes diferencë. Pra po t'ishin këto zgjedhje politike, nuk do t'ilte më 83 me sa 66, por me 56, pare. Total. 56, por do dilin 78 me 62. Do ngushtohet diferenca, nuk është asgjë për të thënë që ja e shef që të kritike për të majtën, sepse mos pjesëmarja gjithmonë lokale është me butë, do në rritet, si thush jo me e but, po thek, gjithmon ka një pjesëmarje më tullë si regull në lokalet, erë tjera ka pas dhe gropa më thella ndo njëherë, në Shqipëri është qikë vështirë pasaj të vlerësosh dhe zgjedhje në zgjedhje, sepse ka dhe lvizje populate, goxha, në analizin dhe statistika, por shifrat dikur kanë që ndryshë, sepse si shinë këthë refugjatë, këto dy vite ka pas këthim refugjatësh, Por ama, nuk jam dakord edhe me ca analiza që u lodhën shumë, do me thëmë, për të thënë që a që abstenimi i madh apo jo në Shqipëri këtë radhë, duke e krahasuar me sa është gjendja aktuale. Kjo është e vërtet. Po ne ama, do dy lloj shifra shka, o do e japësh mos pjesëmarjen me listë, pra sa të atyre në listë votuan dhe sa nuk votuan, o do e japësh mos pjesëmarjen me prezencë. Pra sa janë realisht në Shqipëri dhe sa votuan, prej tyre dhe sa nuk votuan. Kuptohet, po da japësh me listë, dihet që ne shkojnë të 50% që pjesëmarja, shkojnë diku në njerë 52-53, zbret dhe në 24-25. Po da japësh me prezencë, pra të jeqësh ata që s'janë, mos të qush mos pjesëmarës, për të është pa mundur për të votuar, atëre sigurisht që abstenimi është 20-30% që dhe 70-10, 70% shkojnë votim. Kurse për të krasu, për e 2-3-5 metë, nuk e pse meresh me këto loj gjiblash, si thush, turnyrash, por është e thjesht, atëre votuan 1.730.000, këtë radhe shi 1.610.000. Pra 120-30.000, nuk morën pjesë. Në 2 vjetë, kjo krasimi bëhet, sepse s'ka në një vizjet madhe, Së mund thosht që janë larguar, për kundra zi tani ka më shumë. Ka pas këtë vit largim, për ka pas dhe këthime. A ishën të drejta këto zjetë, zotë gjimushës pas jush? Tani, në këtu kemi... Për regullë të ati shuan. Êshtë fatkejsi, do më dhenë që në Shqipëri, do në... Pyetja me madhe që bëhet para zjedhë është a do i ruani votën, a do videt vota, a do manipulohet vota. Sigurisht ka rëndë cak. Për isë vërtetës, këtë lloj tensioni nuk ishte aq i madh. Tani kam mbetur tek ajo më shumë, te numërimi.
ato shkarje që bëhen, se mbërë si ato kuti që i lëvizin kështu, dhe nëmërimi, pra dyshohet shumë të këto nëmërime, sidomos të këshilla dhe sidomos në ai partive të vogla. Dhe një ndër arsye që ne jemi me vete ishte edhe kjo, që duke qënë me vete ke drejt në vëzhguzve. Pra të pak të nke vëzhguz, se kur jemi të tjerë s'ka asë vëzhguz. E dyta, kur nëmërojt vota nuk të futet në këto gjepat e koalicionit dhe pasaj një zot e di se për kë faturohet. Pra mbetet shumë në ndërgjegjen e numërusit. Kurse kështu të pak të e vëtë e pirgu jot, aqë sa është 3, 4, 5, 6 sa vota t'jem për kuti, apo 10-15, dhe i ke mundësin t'i vëzhgosh. Janë më të mbrojt anë këtë formë? Po janë, sepse dhe të dy palet, pasaj nuk jalen shumë njëri tjetrit që të marrësh në ato që janë jashtë kampeve. Kurse, kur janë brënda kampin, se cili do t'i bëj qatë dush me kampin tëndë, unë bëj qatë duhe me kampin tim. Pra, këto kanë qënë disa. Dhe, për ndryshe pasaj, ne vazhdojmë atë historinë që përmirësojmë procesin zgjedhor, në tregus caktuar, dhe qartë që e majta zgjedh, gjithmonë i bënë më pak tension, nuk ka detashmende të organizuara për etjerë etjerë, sepse kulmi manipulimit është 96-ta, më mbrapa pastaj ne kemi pas vetëm probleme që si thosh bëjmë zgjedhje ku në esencë ose në tërsi shprehet vullneti, por ka problem. Jo vot familjare, jo fshetësi e votës, jo pasaksi në lista, jo votojnë dhe emigrantë që si janë këtu, pra dublim vote, vote shumë fisht, jo në nëmërim, jo në... Pra këto gjëra... Ka patur gjera... kontestime dhe nga ndërkombëtarë në lidhje me këtë. Po patje, dhe këto gjëra vazhdojnë dhe thuhen vazhdimisht. Kështu që kjo radhë ishte ajo që klima në përgjithësi ishte më e pranueshme, më listat kanë ardhur duke u konsoliduar në tërsi, po flasin gjithmonë në tërsi. Don nuk është më siç ka qenë 2003-2005 kanë qenë objekt numër 1 i debatit dhe listat. Por, për shumë, të radhë u shtua një episod, ose një shkelje që kishtë ndodhur më parë, që qëtë në kandidime, me qënë se ne vendosën ty më vete, dy partit e më dha në Afrika që këta që hynë më vete në vën kandidat, vajtën e ndryshuan kodin, ose dëtërun këtë që zënë që nenin për kandidime të aletëzon dhe si pas qefit. Konkretisht? Dhe, konkretisht është, a ishë neni më i thjesht në dynja, për e them këshu sëpse u këthë në absurd, është neni që thotë që po ke mandat, një parti që ka mandat, o në kuvënd, o në këshil, për katës të bashkisa komunës, nuk mbledh firma për të kandiduar. Ato që s'kan mandat, mbledhin firma. Ta me që tani 5-6 komuna bashki bashkoheshin dhe kryonin një, si që Durrësi, biles Durrësi më bëm objekt gjykimi. Shën konkretisht në Durrës, ne kishim mandat në Manë, Sukës, në tjera. Që qëshin dhe bashki. Jo, thamë pastaj, dhe interpretimi KQZ-s, jo, nuk quen këshiltarët e komunave, se s'ka më komuna. O që pun ka se s'do ketë më komuna me mandatet që janë sot. Dhe unë këtë favore kam për votën e marë. Pra, ligja thot, që ose ke fitu një mandat në zgjedhjet e mbashme, o në bashki, këshu në lokale, o në përgjithshme, ti nuk ke nevojnë bledhësh firma, se e ke një vot besim, kaq. Tani e kam Manz, po dhe Manza me këtë sukthi janë dhe bashki. Jo, duhet jetë bashkia qëndër, thosh. Pra, usa ju në gjitha këto loj regullash, atër e ne u detyru me që amë gjukat. Që amë gjukat, mi po si që shkojnë dhe gjukatat, vendimi morë 15 ma kërë këshim baru registrimet, kështu që përfituam që registruam vetëm Durrësin pa mbledhur firma. Ku absurdi ishte që duheshin 2300 firma, kur për marrë këshiltar duhen 1400-1500 vota. Dhe po ishe brenda aleancë merë dhe me 600. Së dy fishën. Pra më shumë merë firma, vote deklaruar, si mund të qështë. Dhe, sigur gjukata e quajti të gabuar interpretimin, antikushtetuz e tjera tjera, por ishte ca pas pilafit që thë. Sëpse nërkohë, ne kishim bledhë 20.000 firma për Shqipëri, për të ligjëruar kandidime tonë atje ku s'kishin këshiltar bashkije, për kishin më për komune. E ndonë se kishin 20 e cami vota, 220 këshiltar, kur një parti koti që jënte me një në aleatët, pse aja aleati ka një deputet, s'mli dhe firma të Shqiprinë. Pra një diskriminimi qartë
për partit që hynin veç. Kur pas kësaj, pasaj na dhanë, jo pritë se, edhe kur ke këshiltar bashkijës, mund vësh listë këshili, po së mund vësh kandidat. Duhet kesh kryetar që të vësh kryetar. Kjo pasaj ishte që i kalon ato shpikjet, dhe noza dhe gjukata e kishë rëzuar, bënd me turnyra, na që regjistruan tre kandidat që do ishim fitus. Pra dhe rezultati i dytë që ne pristim të arinim, sepse ne luftuam, si që thash, për vot, pra dhe synonim të pak të në 30.000 votat, cilat i kemi marë, të 30, të shkura kanë betë 23.000, por, dhe të marra jashtë vlenësa edhe për 30-20, dhe dyta synonim, fitonim 2-3 bashki, dhe tre në këta kandidate që hoqën, po thuj se të tre ishin pretendent me probabilitet 80-90% për të fitu. Kështu që kjo ishte loj, kjo ishte një ndër shkeljet e reja që si ishte konstatuar në zhjetën të mpashme, se të paktën regullat e kandidimit dijen 6 muaj para. Dhe ju e kuptoni që të drejtat për të kandiduar, drejta për kandidu është drejt kushtetuse, kushtetuta ja lejon çdo qytetari, sigurisht futen ca regula, po futen për të disiplinuar, jo për të penguar, kurse të pengosh një parti pastaj, 23 vjeçar, me 40 ca mi vota në zgjedhjet e mpashme, me 220 këshitar, që të kandidoj normalisht, kuptohet që janë deformime, cilat janë shprehur dhe në raport dhe që njollosin zgjedhjet, sepse hynë në standardet e shkelura. Si e shpjegoni rritjen e LSI-së në gjithë këtë? Të rritë pushteti shpeshe. Qëfar ka ndodhur konkretisht? Do nuk është ndonjë çudi, sepse LSI-ja ka kthyer gjithë politikën e saj në pragmatizëm qartas. Megjithatë, vota për këshilltar nuk është ndonjë tregus i madh. Veçanërisht sepse siç tham, derisa arrin të marrësh kampi tjetër mbi 150.000 vota në këshill që s'janë të tuat, do thotë që ka një rritje artificiale të gjithëve që janë në grupimin e madh. Dhe kur ka një fryrje artificiale, pa tjetër që më shumë fryhet ai që është i pari përfitues ndër të tjerët. Dhe lësia ja, duke qënë më e favorizuar në gjithë partitë të tjera e vogla, duke qënë kushtet ku PS-ja se të mëdhen gjithmonë falin në thojza, ose favor, japin a vete, ose u meren në sakt, sepse me këshiltari u meren në vota, jo për veresi e vetë, ca më shumë pasaj sepse shpesh pasaj PS për do vënd dhe kandidat të tyre, pra shumë për dëjisto socialist, vënë edhe kandidojnë për X parti, Y parti, vetëm që tjenë parë në listë dhe mos nga tërën me listën e partive të tyre. Dhe kështu që gara në fakt kthehet një garë këtej midis socialistësh, këtej midis demokratësh kryesisht. Pra, të mëdhen japin vota të vegjëlve, pra PS, PD çfryen. Kurse LSI është e vogla që fryhet, e cila përfiton nga kjo konjunkturë dhe nuk dha po mori. A mund të shkaktoj çfarë brenda koalicionit këtë gjë? Rritja e LSI-s. Lufta për pushtet është luftë për pushtet. Në Shqipëri ka të reguar që s'ka regula fare. Po artikulohet që FRD-së kabinetit qeveritar. Ka të reguar që edhe vetë partit, brënda partive, në të gjitha ka ndodhur që momente caktuar edhe njerës që në duke kanë qënë aleat, miqë, më shumë se sa kolege tjere, prap janë përplasu, thjesht për interesa. Apo sa po janë duke që interesat i kanë në kahje të kundër. Kështu që në këta aspekt, nda që pranuar e pa pranuar, gjithkush shef me dyshim rritjen e tjetrit, gjithkush kërkon të ruaj e përsin dhe favoret apo avantajet që ka, dhe gjithkush pasaj që është i dytë apo i tretë, synon gjithmonë që të gjithet më lartë. Pasaj në këtë plan, problemi është pasaj se sa vlerësot që rritja është duke respektuar me ndeshmëri rregullat e lojës, apo duke përfituar nga butësi, apo nga toleranca, apo nga mirë besimi tjetëri. Për këto gjëra janë problemet të brëndshme, i takon PS-s me LSI-n të diskutojnë,
E pas e du gjon ma dje që thuet që do bemi dhe një. A mundet një gjithë? Gjithë gjë mundet, se s'ka në një lësia fraksioni PS-së. Pra është këput në PS-ja dhe nuk ka në një gjithë të quditshme që të ribashkojnë. Absolutisht. Sepse në këtë rast ullet dhe ajo, se thush, shuen që përplasje tektonike poshtë. Se pasi duke u bërë bashkë, pasaj sigurisht janë pasaj vetëm ato konkurencat individuale, janë probleme që mund të kenë drejtues lokal me njëri tjetrin, por evitojnë përplasjet me strukturë. Përplasjet strukturore janë më të forta se sa individuale. Aludimet për një PDLSI, do të thonë, të ardhmen, një koalicion të mundshëm. Ose varianti tjetër PSPD për të goditur LSI-n? LSI-ja e ka ditë dhe ditë që elektoratin e ka majtas. E ka majtas qoftë prej origjinës, qoftë sepse e di që në dia s'ke ç'a merr. Pra në Shqipëria do s'do ndahet 60-40. Dhe po të shosh, pra prira për votu majtas është 60% dhe prira për djathës është 40%. Kështu që atëre gjithkush, sidomos një që luan në mes, nuk shkon tek pjesa e vogël, shkon tek pjesa e madhe. Sa di që atje pastaj s'ka mes. Pra atëre, pra LSI-ja në këtë aspekt as diskutoi që gjithmonë do synonte pra të bashkëpunoj me të majtën, por ata kanë ose Meta ka gjithmonë ka synuar që të bashkëpunoj, por jo si i dytë, domethënë. Gjithmonë me synimin që tjetë pëse asa me dobe dhe mundësisha i tjetë në krye të qeverisjës për të forcuar kraun e vetë. Pra dhe kjo ka qënë që përplasja me Nanon, po të mba një mëndë. Pasaj iku Nano u reflektua me Ramën dhe a i shfrytëzoj konjunkturën e 2009-ës, të cilën në një farë mënyrë e prodhoj dhe Edi, sepse gaboj me sistemin. U duk sikur ishte një sistem që synonte të zhduk të LSI-n, që s'është e vërtet, pra Rama dhe vetë pëse se ka pas në plan këtë. Ka dhe partit e vogle. Të voglat po, për se ka të LSI-n, se LSI-a futej të mesatarë. Ma dje vlerësoj që dhe ne s'na kapte, sepse ne ishin atere dhe në rrugën që do bashkoshim e pësën. Por, e thënë, këshu qartas ishte që hajtë bashkëpunojmë, pra oferte e parë ishtë bërë LSI-së për sistemi. Pëse në ashtë thënë dhe në 3-4 parti kemi që. Që hajtë këj sistem, hajtë e bashkëpunojmë, ti nuk e i umur se i kap 8-9-10 deputet, unë do luftoj për 72-shin e shkojmë për para. Pra, kjo ka qenë ide e parë. Por kuptoj që gjithmonë politikë jo çdo ofertë mirë besohet. Tjetri përpijet thotë, ore, ka vërtet këtu synimin apo e ka? Një, vetë sistemi është me shumë këshu, shumë i ngatruar në modelin që do aplikosh. Duke mos e ditë dhe modeli, atëre krijon dhe hijet më dha dyshimi. Që ishte vërtet kjo, apo gjoja që shiko bashkë, po në mbrapa. Ishte normal që LSI-ja të kalonte në një vetë mbrojtje si dhe ne. Biles në atëre ishim bashkë. Edhe Biles është biseduar që në qo se të imponoj kërë sistem, atëre hajtë krejmë një grupim tonin për mbjetes dhe shptojmë dhe zgjedhje dhe të majtën dhe vetën. Politret. Pa. Pëse LSI-s ju duk që mund të kryon dhe vetat. Pol, dhe shumë shpejt e kuptoj që sistemi në fakt ishte favorizus për të. Dhe këto unë që po them sot, i kam thënë një vite ca para zgjedhjeve, sa po uëth sistemin të avolin dhe janë me shkrim. Bile se është bërë njërë dhe publik, një 8 faqe, ku i kam thënë PS-së se qa do ndodhë me këtë sistem. Dhe i kam thënë qartas që ndërko që gjoja niseni se si të çfaktorizoni të tjerët, ky sistem të tretin ne faktorizon në mënyrë absolute. Se zvoglon në numër, për i rrit në forcë. Kjo ka rëndësi. Dhe kjo ishte ajo që ndodhi në 2009.
që vërtet u reduktu në numër, si thosh, LSI-ja prap 4 deputet kapi, por tashmë i kishë përcaktus, se u zhdukën të tjerët, ngeli PS, PD, LSI. Atë çka ajo desh, e së pari desh t'ikshin të tjerët, t'ishtë ajo e vetëmja, të treta qarta, si. Kur 2005-ën ishte Shqimne me 7 deputet, LSI-ja me 4, PSD-ja, PDS-ja me 2, dhe kishte edhe ca partitë tjera, na e djatha, jo me 3, jo me 4. Ishin dhe republikanët, por krau tjetër. Kurse në krau në majtë, pra rridhim ishtë LSI-ja së qefare përcaktusën, në atë kohë. Kurse kjo e bëri me njerë përcaktusën. Pra, u shtyp, dhe vetë LSI-ja pranoj shtypjen, pra yrin vetës, si që bëm në këtë ratë për e bëm lokale, pra më mirë më shtypur, po më përcaktusëm dhe me duart lira, sësa ynë në koalicion e majtë, fitohet, po s'jam përcaktus. Kjo është lojë 2009-ës, por që bëj LSI-ja, dhe kjo është favori më i madhë, i saj, sepse pasaj me 4 deputet dy fishoj pushtetin. Mori më pak pushtet parlamentar, po mori shumë pushtet. Na kjo pasaj deturoj dhe ramën, tja dy fishoj dhe njërë tjetër, po dhe në 2007-ën u dyfi shumë me zje lokale, kështë që shumë zu 3 herë me 2 LSI-ja. Dertani. Të gjenushe, si vlerësoni zërat kundër bërë në Partisë Socialiste? Kam fjallën për Zotin Blushi. Vlerësoni, dhe gjithë njëri ka mendimet e veda dhe pa tjetër që do ketë edhe mos pajtime. Apo drejtore si shduhet si partijë? Karënci, karënci, po si do të në detaje, sepse... Ju e njifë në mirë atë rësit forës politikë. Ka? Partijë Socialiste. Ja, një, po nuk i gjumë për shumë jetën e brëndshme të pësëse, në tërsin e vetë. Që të them shumë dhe shkel, apo se shkel statuti, është bërë kjo, asë është bërë ajo. Por, ca probleme pa tjetër, sepse, zëm, dhe unë kur kam formulu kritikat, ose mos pajtimet me qeverisën, si që kam thonë të mirat, kam thonë dhe defektet, ose ku dalojmë, ose qa do bënin e ndryshe, ose qa urojmë bënë ndryshe, dikush ka thënë, po jo këto i thotë dhe Blushi, ose, po, pa tjetër, ku bashkojmë, bashkojmë, në, sepse, pra, ka dhe kritika ose mos pajtime të drejta, ka dhe gjëra që mua më duken që s'janë kështu. Ose janë çik të individualizuara. Pra, sepse s'du të thash se vështirë në një pyetje tuaj mund të bëj analizën, domethënë, e marrëdhënieve të brendshme në PS të zhvillime ku ato janë ne të dimri edhe s'mbarojnë. Por mund të them vetëm një gjë, për shembull. Pas zgjedhjeve të 2009-ës, u kritikua pikrisht për një, pati një kra, jam një grupa, që i bën një sfidë Ramës. Dhe njëna kritika ishte për shumë mos bashkëpunim me aleatët, që u gabuan në aleanta. Dhe u dukë sigur për këta të pakë ishë ma afër nesh në këtë pikë. Sëpse ishte një ndër gjëra që dhe ne kritikua, me pare lajmëruam, që s'duhet ta bënte e bëri PS-ja dhe Rama si kryetar, dhe pikrisht de facto humbi zgjedhjet. Nëse me votësion. Dhe i la mundësit LSI-së të bënte atë loj që bëri. Dhe, kur erdi ju afroj 2013-a, për këta, filluar e thoshin së na duhen aleatët. Të ne, kur qëndrimet apo kritikat nuk janë për parimin, për janë për konjunkturën, atëre sigurisht që ato lën dyshime, nëse kanë sinceritet, bëjmë vërtet për të korrigjuar, po thjesht, sepse në moment caktuar preket një interes caktuar. Kështu që këto janë të tilla që është vështirë t'i analizosh, na jashtë, sepse janë si sheret e shtëpisë që dy veta zihen e s'ka perënditë t'i pajtojnë. Kush janë raportet tuaja aktuale me zotin Rama dhe zotin Meta, zotin Mysha? Tani me zotin Rama normale, normale në aspektin që sigurisht dy vjetë në kemi pas vetëm marrëdhënie protokolare, që mund ta quash. Nuk kemi pas ndonjë ndonjë përplasje me njëri tjetrin, një mos pajtim ka qenë, sepse më saktë kemi lexuar mendimin ndryshe njëri tjetrit sesa kemi debatuar. Sepse debati atëherë ka qenë a duhet LSI apo s'duhet LSI. Jo thjesht si LSI, po si filozofi, si lëvizje, si sepse po mos harroni që kujt e betejës fushatave elektorale kanë qenë antikorrupsion. Dhe mbetet, si thuash, por veçanërisht ka qenë shumë i fort 2005, 2009, 2013.
Pra dhe antikorupcioni nuk është thjesht në demagogjia, por unë e përkrah këtë që është pika numër 1, pika numër 1, sepse Shqipëria s'do ishte këtu ku është, po mos të ishte ky nivel korrupsioni, nivelet e larta. Pra shpërdorimi i fondeve publike, privatizimet e paligjshme, privatizimet klientelizme, për shembull vetëm në periudhën që kaluam, privatizimi i keshit, privatizimi i armës, privatizimi i alpetrolit janë katastrofë. Për katastrofa ekonomike. Me pasoj të barazëvleshme me ish piramidat. Për ish piramidat ishin dhe një qikëshu, që hengri kush hengri, fitoj kush fitoj, këto mbeten. Pra e ka efektin edhe disa vjetë, sepse ka faturën direkt qeveria dhe ka direkt ekonomia shqiptare. Ikin në ekonomia. Jam vitet umbra që s'këthe. Kështu që me, në këta aspekt, merë, pra kontaktet kanë qenë tash vetëm protokollare. Në kurse tashmë ne kemi rënë në një kontakt me njëri tjetër, pra kemi folur pas zgjedhjeve. Sigurisht kemi bërë ato sqarimet reciproke, sepse fund fundit taktikat elektorale do ndryshojnë. Dhe presoj që presim një normalizim të marrëdhënies. Presim ndonjë konkret ndonjë bashkëpunim me qeverisë? Kam, s'kemi ndonjë kështu, e kisha fjalën këtu që ne thash përplasje, ha. Se gjithë ideja ishte që pikërisht prandaj ne në 2013, pra për të kapur fillin e muhabetit. Pra vetëm ajo përplasje ishte që në 2013, pikërisht për arsye të korrupsionit dhe të imazhit ose që duhet përcjellej mesazhit kryesor të zgjedhjeve. Ne sigurisht që si ishim as entuziastë dhe plotësisht dakord me taktikën e bashkimit me njësh me LSI. Kjo ka qenë vetëmi dallim për të që nisa të them çfarë, domethënë se këtu ishte ideja, prandaj zbërtheva edhe çështjen e korrupsionit, sepse korrupsioni thash është realisht problem thelbësor. Pra nuk është thjesht një çështje morale vetëm, është një çështje me pasoja, siç thash. Kështu që këj ka qenë i vetëmi mos pajtim, sikur që s'është i vogël, sepse ishte një lëvizje e madhe taktike, atëherë pak vetë e pristin që pa tjetër LSI-ja do kalonte me të majtën, ne kemi qenë bindur që s'do hynte me djathtën, që të thashtë dhe më parë, se dhije që ishte humëse në atë rast, do të ndonë dhe kryon dhe në një polë, gjë që s'ndodhi dhe pastaj u bëkë bashkimi cili soli pastaj një përplasje midis nesh. Në treshen. Në tre, si thonë, një është i tepër, dhe dolëm ne këtë radhë. Pyetja e fundit. Pyetja e fundit, zotë Gjinushi, kush është ardhmja e PSD-s? Tani, PSD-a tregoj që është një alternativë. A mund të kemi një shkrirje në Partinë Socialiste? Ja, tani, është zbeur ajo, sepse, thash, janë shtuar partnerët. Por, PSD-a ka pas gjithmonë një ngjyrë. Ka pas gjithmonë një ngjyrë. Ka pas një kontribut shumë të madhë, sepse thash që nga 92-shi deri në 2005 ka qenë forcë e tretë qartës, biles deri në 2009. Por, 2005 me që doli në opozitë, e vetëmi rol që mund të luaj ishte pazari presidencial, cilën ne nuk e bëm. Dhe në qose ka gabuar në thojtë PSD-ja është 2007, kuptimin që me që filloj të dominoj politike pazareve, atëre mund të bënim dhe ne, në një loj, dhe po të kishim bërë, do ishim rrit ne, do ishim zhduk të tjerët, ose do kishim betur, se të është në opozit e rrugve të tjerët. Kështu që me edhe bëj një sakrifice madhe, sepse pas kësaj 10 vjetë opozit, dhe 10 vjetë për një partit voglë shumë, por fakti që dhe pas 10 vjetës opozit, si me opozit të reale, me PD-n, por edhe, si thosh, brënda lojt me PS, dhe të mbjetosh, të konkurosh me vete, dhe prap t'ja shënja rritje, kjo është gjë e madhe. Kjo do thot që ka një votus të majt, ka një grup të majt, ka të koridore të majt, dhe që duan PSD-n si faktor. Dhe ne vazhdimisht e kemi tekstuar që PSD-ja i duhet majtës,
И дует еле про проблеме те брендшме, чека пас ПСЯ, по еле про проблеме, чека Мелесин, сепсе еквилибрат јан домоздошен политик. Пра кеми чета не ње? Пра че да куптаем, шемул, че се са рънци ка роли еквилибрит, па мани манда на бициклета, дикур кам пас на ње роте вогл. Што пърфуми, да ја роте вогл, бъде че му збинте. Пра на ње еквилибрат, на ње ја најш деликат, dhe roli asaj i rotës vogël ose një force që në dukje është shumë e madhe, është aq i madh në një moment caktuar, sepse për pak gjë nuk të lë të dalësh në rrugë. Kupton? Kështu që ne tentuam shumë, 94-ën slam dilte në rrugë PD-ja me kushtetut. Shtjet pastaj që vajti bëri çmendurinë e dytë, manipulimin në 96. Po ne si forca aleate selam. Ashtu siç lejuam nanon të bënte të pavarit 2001-in apo në 2002-in paqen e madhe me Berishën për Rafat Gjatë. Në këto janë rolet që kanë forcat e dyta dhe të treta dhe ndryshe na që analizojnë disa analist që thonë të majtë të vegjlit vetë të më kanë dashë marim pushtet së shërte. Absolutisht, ne kemi sakrifiku pushtet. Sepse duke kur je forca e tretë je favorizuar për të marrë pushtet qyl, edhe qyl, jo vetëm me merit, sepse siç edhe ka ndodhur. Kurse PSD-sh e vetëm që ka sakrifikuar pushtet për shkak të parimit. Në 94 thashë, i kundërvon kushtetut duke qenë aleat me PD-n kur i merri edhe 2-3 ministra, mjafton ti votoj kushtetutën. Këtë kemi bërë pastaj në 97-ën me të pavarur në 2001-shin, fal, kur desh lundhe me të pavarë nano dha, na 6 deputet të avolin, ti qke vetë mos kundështo. Dhe ne supajtua. Pasaj supajtu me marveshje nano Berisha 2002, se lexuam që ishte marveshje në dëm të institucione dhe jo në favor. Dhe, që tani dhe dolem në qeveria. Ose tani shumë përsëri mundi të shumë ramë, bëjt që atë duash në morali fund-fundit ka rënë në Shqipëri, sepse nuk shojmë edhe votusët në shumicë nuk votojnë shumë në drejtim të moralit. Çka duhet të them me këtë? Jo se akuzoj gjithkënd, por fakt është një gjë që nuk dihet deri më sot, në një politikan që të jetë djegur, na që kishë namin e keqë, dhe të ketë marë pak vota, dhe ndo një që të ketë fituar, vetëm se kishtë një reputacion pozitive, i vlerësuar, si figura, tjere, tjere. Për kundrazi, shërë që votohet me sigil partije, pra kur je përfaqëson grupin madh ose kur përfaqëson para të mëdha. Nëse konfirmuar kemi që në 2017 do jeni krah të majtës. Ne jemi pjesë të në si kem na e majta. Nuk u rreshtuam në një koalicion, por bilesë dhe ai që i majt sepse s'që do të jeni vetëm. Aty pse u fut dhe FRD, ja fut PDK, ja fut ndonjë lloj. Nuk do jeni vetëm. Kështu që uni thashë dhe mesa ka pse mërzitë vllai madh, pse i vllai vogël doli shtëpi më vete. Aqë më shumë kërë e i madhi s'laj kënd pa futur në një moment saktuar. Mirat e lokale lejojnë më shumë eksperimente, në të përgjishmet, e para sepse jemi të majtë, e dyta në të përgjishmet nuk bëtë do të kollaj i njëti eksperiment, që të mjafton vota, sepse të duhet pa tjetër përfaqësimi, dhe vlenë më shumë përfaqësimi se sa vota, kuptimin, pra pragmatizmi dominon, dhe së është pragmatizm interesit të ngushtë të shë imbjetë të esës i tjerë. E dyta, në lokale, kurim vetë, nuk rezikon që grupimin e se mos humbë zgjedhjet e tjerë e tjerë. Qofte dhe duke vën kandidatë se fund-fundit prapë ben logaritë dhe në pikrish zvun kandidatë në tëra bashkit, vën vetëm një numër të kufizuar, kurse në përgjizmet edhe për 2-3 qarë që mundu në basë së pushtetin vetëm se qajtë vota. Për në këtë mesaj në edham që tani që të dhije që PSD-ja i merë vetë deputetet, i merë vota sa për të përfajtësuar në kuvën, dhe rjedhimisht bashkëpunim e të nuk është humbje, nuk është se ikë në një copë në PSD-ja, për kundra si është bashkim real, i domosdoshëm, i nevojshëm. Që që nuk sho arsye që në 2017-ën, edhe PSD-ja, edhe ne, mos të gjejmë gjuhën për bashkëpunim. Linushën, falenderoj që të kisha sot në emisionin Këndvështrim. Të nderuar të rishikues, ky ishte Këndvështrim për sot. Ishim me kreun e Partisë Social-Demokrate, zotin Skënder Gjinushi,
në një analizë për rezultatin e 21 qershorit. Unë ju le takim sërish në emision në ardhshëm, bashkë, natën e mirë.